Ulja me njëherësh me temperaturave në zero si dhe rënja dhe borës ka shkaktuar sot në mesdit blokimin për rreth 2 orë të aksit rrugor Qukës Qafthan. Edhe pse gjatë natës punojësit e mirëmbajtjes së rrugave kanë hedhur skorje, rënja dhe borës ka si e blokimin e lëvizjes së automjeteve në këtë aks. Ndonëse të pajisur me zinxhir, drejtuesit e makinave kanë pasur shumë të vështirë në gjitjen e Qafthanës. Kemi qenë të tregtë këtu. Nuk është më rast i madh. Makinat janë përkapit, shteti nuk e çan kokë fare për këtë. Ja kemi 3 orë këtu. U plevi dosëm di që mbaruam. 2 orë pas bllokimit të rrugës është dukur një makinë bor pastruese, e cila ka bërë të mundur dhe lëvizjen automjeteve në këtë aks rrugor. Për disa të rinj të zonës, kjo ditë ka qenë fitim prurëse pasi kundrejt një pagese 200 lekë të reja, ata kanë vendosur zinxhir në rrotat e disa automjeteve.